Unë kurrë veten rahat s'e kom ni mu. Ju betona në Zot qaq ra morali i njerëz që kanë dashtë shumë Shkëlzenin, shumë në ekstrem, ra morali në ekstrem. Edhe unë kom insistu me çdo kusht me dalë m'u hakmarrë. Dy, tre herë kom kërku nga Daut Haradini, s'më ka leju. Se ishte situatë e vështirë, se na vranë do djem të fortë, tash edhe m'u vra ai tjetër tjetër, është shumë problem, do faza janë konë shumë problematike, për... Edhe, qysh është, Domethanë mujnë e nuk e di a masi u vra Shkelzeni fund të mujt, qati mujt, apo fillimin e mujt tjetër, kom shku një objekt ku rrishim në Maznik, rastisht, u konë Bedria dhe një grup i Bedrisë dhe kom ni Bedrin tu bo muhabet e, me marrë një aksion në Baran. Edhe veç që kom afru, qysh, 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 tha qështu, qështu, thash, thash, a kini real? Po, tha, a dënë me vazhdu sonte, tha, qysh, a vjen me neve, thash, unë ju pri. Unë i kom ni ata, se nuk kom qef, se njerëz kanë qef ka pak me jap, ju ata i kom ni. Tu bisedu për atë çështje. Po a kini naj informatë, po, tha, i kem do njerëz atje që rrinë, ishin kon një tre vetë, ku kishin pas ata lidhje, unë nuk kom pas lidhje. Ishin pas tre vetë, atje që kanë pas shkëmby informatat, që kanë marrë, ka thonë e kem. Adem Bile, Adem Koliqi, qështu dhe, Adem Koliqi, Koliqi, qështu dhe qka. Edhe, thash, organizoj sonte. Jom shkue, pas probleme rahmetlin, Shpend Malen. Ai u kon i furnizimit me armatim. Edhe kurrë s'e harroj, ja kërkojsha dy predha, një predhë kisha të murtajës, dy predha, se dojsha me dalë me marrë hak. Edhe nuk m'i jepke. E pak u irritosa në ta e qashtu, shkoj e vrap në zyre Daute, ka pas një zyre me thonë. Që aty dhe kurrë s'e harroj, qaki, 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 po më bisketa, qaki, qartë, thash, qështu shërë kam vynë, se unë s'kom dasht me bo, mos me ditë kurkush. Thash, në kam vynë, është është ty predha, s'po m'i jep, që s'po m'i jep. Ai, faj hiq, ato tri predha ishin krejt, Edhe ish problematike, u duke me pas rezervë diçka. Nuk kish çështje që s'dojke me m'i dhanë, po nuk kish. Edhe, erdh përfundimi, tha, e ka qitë kujt pja tjetë, jepja një. E kom marrë, kom shku, jem organizu, kem fillu, dikun përafërsisht 10 vetë, dhe 9 vetë. Edhe jem nis, në drejtim për me shku, tash ku e kem taku qatë farë Dem, Dem Koliqa, qështu diçka, po më doket, Kolica, Dem Kolica, e harroj emnat. Edhe pe atyhit, i kem taku ata i shikon tu nejt një objekt, u konë zonë neutrale, zonë e tyne, po aty e kishin pa vrejt një komplet ndrrimin në Baran, tu lëviz në kohë caktume, si me thonë 6 ora të mëngjesit, tu bo lëvizjen ndrrimi i ushtrisë, që ndrrohen ndrrimet. Edhe Kem fillu gati tanë natën, kem bo skicën e pusisë, edhe kem vendos për ka me nejt djem, tashi mëngjes heret, ku e dishim përafërsisht orën kur vinë, i kom qitë rreth e xhamisë, kush e din që është edhe sot xhamia e Baranit, po ku një xhami që na për atë kohë kon ma e mira, po më duket Dukagjin. Edhe Sa interesant, qaq me saktësi, sikur me kon ekspert ushtarak tash dikush e kem lon pusin, qysh e kem planifiku qështu nuk e don. Tash për me godit, unë i kom thonë mjetin ushtarak, pa e goditun mos lëviz kurkush, se aty me bo me na ik qaj blinderi, neve na, na bëjke probleme të mëdha, se na vrajke djem shumë. E si të gjujën të ju sulmoni tjerët, u konë tri mjete, u konë blinderi përpara, u konë një kambi, edhe u konë kerri komandantit. Një farë nive, po më doket, qështu, çka komandantit që ish me to. Edhe si u konë, u konë një farë dyert e oborrit që janë drunit, une jam konë mrapa dere, që janë drejt në asfalt. Si e nardhe që ndale kom fry. Zoll edhe kom kthy, Bedrin e kom pa lon pjesën tjetër, e ka pas një objekt qelë, si të rrok jone, me kthy ka Bedria dhe Bedria me sulmu, me zoll. E qashtu ka ndodhë? E kem rrotullu, sa kanë mujtë pi me nalë se zeth, e kom bo pej dytit kat për punë mos m'u vra nër veti, pej dytit kat me sulmu si është afërsi. Edhe aty dikon komplet ndrrimin e kem shkatërru, ka pas plagosun, që na kanë bo telashe që ku jem plagosun, që aty është jem plagosun, edhe Blerim Berisha. Blerim Berisha, edhe është shumë e interesant. Kur e kom bo se unë më konë rrugë, mu tërhek, tërhekjen e kishim vështirë, se duke me, me s'di sa ish muri trash, nuk përshim i ka përzi, duke me vrapu e, e rrafshin, ledin, o zot, se s'kishe ka, strehim kur ka, ka ardhë një plagosun, zhak deri te dera, edhe s'na dojke. Njoni na gjujke pej atij objektit, se tash kur e hi, komplet është, edhe atë farë komandantin e kanë vra. Se aty ku i kom lonë djemë që u konë ndërta, u konë kë... Bedria, po më duk, jo, kë Avni, Avnia i Pozharit, Avni Berisha. O konë me do djemë tjerë aty, edhe tash, aj tu ngjitë përpjetë edhe tu lajmru në radio si me Femi Lulin e me po më doket, edhe tu kërku forca, këta të ra poshtë nxojnë edhe vracin. Edhe kalojnë pe asaj pjese kcejnë e gjuhen pjesë tjetër bashkohen me ata si, po neve, na e metë shtrit sa muj gjujshin mu edhe, e, se s'kishim tjetër katër ike. Mu edhe Blerimin, Blerim Berishën, Pozharit. Krejt jaknën ma shpojshin, po s'më kapshin. Krejt m'ishin për fundi kështu, më delri, po tash, në moment që kom ngrej dorën, ka kapën për tej. Qa që ku krejt rëfalla. Edhe, dashta me gjujt murtaj, mu luta i poshtë, zotë më zgjujt, tha se na zbulojnë që jem gjallë, se kur rrishim na pak, menojshin që na vranë. Edhe u nalshin, si lëvizshim, nalshin e folla, që s'kishim, s'kishim rrugë të halë, që ish shumë, shumë probleme. Edhe ato e kapin dy pluma, edhe unë e dita si shkoj aj, po qysh kum bo e bon atë farë stilin për mos me pas tremaj mu qu se u vrajke, thash Sanski, veç t'kanë grith. Thash gjaku ka dalë, dy që ishin plagos, thash edhe veç t'kanë grith, mos të shqetësoj hiç, rri veç grith, dhe grithi shkon. Dy pluma e ka pas, po vetëm lëkurën n'kukë. Dy pluma. E filloi gjaki mi hap në krye, unë e dita si shko, shkoj, po më jepsha moral, mos më qu mu vra. Edhe qashtu kem vazhdu, si po sheshin jem largu, pe aty jem drejtu në drejtim një sone. I thojshin na në drejtim mos me na pa. Në qatë drejtim të ikë, jem largu, jem taku një djalë të atyhit, Baranit, edhe aty ju kishpa bllokue një farë mitrovlezi që e konë me e, të bosh, nanë. I shkon bllokue, edhe tash aj e kish kap një farë se ishim situatë keqe. Ja kum gjujt kallashin tam, edhe kum thonë vazhdo të djemë, se ata ishin që dishin rrugën, se ata ishin bazamenti të katunit. E aty kum vazhdu në atë plagosën unë e Blerimi, deri dy fshatra, me më taku në dikon të shi ata të dasht më ku na kanë po, të mundu me na lidhë plagë, të di që mu ka fillu me marrë marramendje, Se hupa gjak shumë, pa lidh dytë, edhe aj, na ka lidh plagë, na kanë qu të shi në Maznik. Edhe aty jem trajtu të shi, me mjekësim.